Si artiste. Si artiste unë nuk e kam venin. Unë në çdo vend. Qëndrim, o pleher, o Ti je një vajzë, kaq e ulët, kaq e ulët, sa ti ke thanë mu që unë jam super e edhe për silikon, a i ke silikon ti? A i ke jo, silikon? Unë jam bio totalisht. A i ke silikon? Unë jam bio. A i ke silikon? Jam bio totalisht. Jam bio totalisht. Okej, okej, okej. Okej. Dhe një të dikuash Baby G, vetëm këtu me dridh pasmet. Ty, ty dridhe, ty dridhe, ty dridhe, ty dridhe. Pse më ngushta? Çfarë ti? A është më ngushta jo? Për çfarë? Në çfarë aspekt është më ngushta jo? Unë jam gjimnast, unë jam gjimnast, unë jam gjimnast, unë jam artiste. Ti je mësuar, ti je mësuar qështu nëpër klubs edhe me kërcy. Edhe për me kërcy nëpër klub që ka marrë, unë jam artiste si të gjithë artista. Pra Qysh bën Dafina Zeqiri, qysh bën Era Estrefi, qysh bën Melinda, qysh e kërcen gjithë. Pse? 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 No, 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 nuk po flas me jo, Baby G. Baby G në po, ato janë koleg, ato janë kolegë të mia, ato janë koleg të mia, ajo është fakt, po ti që je të tënë, nuk është fakt. Ti je 28 vjeç që dukesh si 50 moj vajzë, unë jam 20 dukem si 20. Ti pa ty tavolinë. Jo zemër. Jo, nuk dukesh. Nuk dukesh si vrap në tavolinë. Jo, nuk dukesh, nuk dukesh ashtu. Nuk dukesh ashtu. Unë e kam menduar se ke pak të dy fëmijë, tre fëmijë pak. Ajo është realiteti. Po. Dukesh si 38 vjeç. Po, jam krenare. Hajde dil para kamerës edhe shohim kush duket më e re dhe kush nuk duket. O zemër, nuk jam në competition me ty. Nuk jam në competition me ty. Nuk jam në competition. Ti shife trupin se ty të pëlqen. Ti ty Ti je silikon i gjallë dhe ke si quhen këto me, si quhen këto me, si quhen këto me, ty të pëlqen trupi e saj, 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 shife ti trupin, shife ti trupin, shife ti trupin e saj, shife ti trupin, mos i përmend, mos i përmend këngëtarët e mëdhenj. Ti e ke vënë.